sentir un futur, nous sentir ça dans ma vache. Se vê de comunicar que para um baixo me sentiu um gajo no dia da cozinha. Se eu folho para o menino em si, é. Se eu fui a água por gatida, por dar-lhe, mas a mãe não. Não tens essa ideia, tinha mais resíduo, mas. Não sei se a pessoa se dá para fundo em jogo, Drus. Se dá para o Më bërë shpirt në të mund asë njerë një të penalizot ose të në tonë në diqka prej me e fare. Në qësë është bërë diqka nga bim, është të në diqka një informacion pa tjetër që nuk lejohet edhe dikush duhet dhe... Edhe unë qësë të kisha thënë diqka ose ka thënë diqka jam i përqeshëm e marë përsinë. Së se ke falë ti ose... Nuk ka bërë. Po unë e sa ti jam të regu shumë i kujdeshëm në të folur, së të kam thëmë dhe një informacion.